Me rastin e 25 vjetorit të rënjës heroike të erojit të kombit, Selim Berisha, u mbajt ceremonia për kujtimore, gjatë ditës sotme në ambientet e institutit albanologjik. Gjatë kësaj ceremonie u bë edhe promovimi i monografis nga autor Zymer Mehani. Pra jemi me 20 mars 2024, pikrisht 25 vjetori i rënjes së profesorit Selim. Do me thonë do të filluj me një akademi për kujtimore, pjesa e parë, dhe në pjesën e dytë, kryesisht do të bëhet promovimi i monografis dëshmori Selim Berisha. Mes emocionesh Mehani tregon se si lindi ideja për një libër të tillë. Libri fillon me një hyrje, rëndësia e përkujtimit dëshmorëve. Pastaj kemi shkue një kronologji prej fëmirisë Selimit deri në ditën e rënjes. Diku 100 faqe janë si hyrje. Pastaj kemi fillu me kumtesat të ndryshme gjatë përvjetorve të rënjes së dëshmorit. Edhe pjesa e tretë që është kryesoria, është kjo që ja potencova pak më herët, shtypi periodik për Selimin. Drejtën me ta thonë, kam punue intenzivisht edhe asë një herë nuk jam ludhë. Gjetja materialeve nuk ishte edhe aq e vështirë si pas autorit i cili u shpreh i lumtur se arriti të realizoj një monografi të tillë. Me qenë se unë jam shok, mik i profesor Qazim Berishës, vloj dëshmurit njëkosisht edhe shkrimtar, edhe gjithashtu mik i djemve Selimit, duke shfletue shtyp periodik dhe ditursi dhe portale, hasan shumë materiale që njerëzit, penat e ndryshme, gazetart, reportert, shkrimtart, poet, artist kanë shkru për Selimin. Edhe aty për aty mu më lindi ideja se gazeta është sot për nesër, nëse gjitha ato artikuj, ato përkujtime, ato reportaje që kanë bojnë me jetën e Selimit, me rënjën e ti, me punën e ti në arsim, mblidhen në një liber, sigurisht i thash vetë vetës se libri do të ketë jetë gjatësi më të modhe. Edhe një dite duke pirë kafe me prof Qazimin, unë e jaqita në tavolinë idin time, ai e pranoj pa hezitim, me besoj edhe njëkosisht me bërit lumtur, sepse të shkrush për kalibrin e Selim Berishës, donë guxim, donë pastërti, donë zgjuarësi, donë shkatësi. Të shumë të ishin pjesëmarrës të kësaj ceremonie, ndërta ishte edhe kryeministri i vendit, Albin Kurti.